moram da kažem deka na vistina ima problemi. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Goran Sugarevski deklaroi se ka shumë probleme në ndërtimin e autostradës Ohër-Kërçov, si dhe rrugës Miladinov-Shtip. Dokumentacioni i projektit, siç thuhet në raportin e ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore, nuk është në përputhje me terrenin, deklaroi Sugarevski. Ti problemi më shumë se ndërsuat në projektin e të dokumentacioni. Ato probleme më së shumti kanë të bëjnë me dokumentacionin e projekteve, pasi që të njëjtat nuk janë në përputhje me atë që ndodh në terren. Kemi një stabilitet në kthesa, kemi një numër të madh të objekteve të cilat duhet të dislokohen. Flas për objekte elektroenergjetike. Kemi probleme në lidhje me shpronësim. Po bëjmë gjithçka që është mundur që të kalojmë disa nga këto probleme, që ngjecja e cila u shfaq në fakt ulja intensitetit të punës të rritet. Sugarevski tha se qeveria dhe ministria përkatëse po bëjnë gjithçka që mundet që të rritet intensiteti i punës, që sa të jetë e mundur të respektojnë afatet kohore, edhe pse disa prej tyre veç më janë shkelur, siç është rasti me autostradën Miladinov-Shtip, që duhet të kishte mbaruar deri në 1 maj të këtij viti. Deputeti VMRO DPMNE-s Kërsto Mukovski në konferencën e sotme për Shtyp nuk deshi të flasë në lidhje me problemin me ndërtimin autostradës dhe na udhëzoi që të drejtohemi tek partia e tij. Por edhe prej atje nuk u përgjigje në pyetjet tona, të cilat i dërguam nëpërmjet postës elektronike. Konferenca e sotme për Shtyp ka të bëjë me një temë tjetër. Kur të kemi temë që ka të bëjë në lidhje me këtë që po flisni ju, atëherë mund të më pyesni. Tani po flasim për diçka tjetër. Sot një grup prej 144 punëtorëve nga Maqedonia të angazhuar nga firma kontraktore në ndërtimin autostradës Ohër-Kërçov protestuan në vendin e ndërtimit, pasi që punëdhënësi nuk ju ka dhënë paga dhe nuk është përmbajtur në kontratën e nënshkruar paraprakisht. Punëdhënësi së pari u ka premtuar se me 16 qershor do t'u jepet rroga e vonuar, pastaj u ka thënë se këtë do ta bëjë me datën 21 qershor. Dhe në fund afati nuk ka shtirë për më datën 23 të këti muaj. Ata paralajmëruan se do të vazhdojnë me protesta deri kur të jepen të gjitha rrogat, duke kërkuar nga SBB Ohër që të mundësojnë kushte për bllokimin e rrugës në magistralen Ohër-Kërçov.